Vargjet e mia kanë lindur gjatë netëve të një dimni barbar, të një dimni shqiptar. Nuk pata ngjyrë shkrimi, po i shkrova nga lerë me lot, gjak e me vnerë. Këtu janë disa prej vargjeve që Azef Plume shkroi gjatë viteve të burgut e ku arriti t'i nxirrte nga i ferr mendimin e shokve. Azef Plumi njihet kryesisht për veprën monumentale, rrno vetëm për me tregu. Rishikimi i dorëshkrimeve të tij ka nxjerrë në dritë poezi të panjohura, të cilat janë përmbledhur në një libër nga botimet e provincës franciskane shqiptare. Kemi në dorë dhe dorëshkrime të cilat nuk janë botuar më herët. Po, gjatë renditjes së dorëshkrimeve, katalogimit, kena gjetë disa, do të thënë, shkrime të Azef Plumit pa botume, dorëshkrime të tijat, ndër këto janë kena disa poezi. Ja, ka dalë dhe vepra me poezi. Po, dhe kena bërë një vepra me poezi. Është botimi i tanishëm. Botimi i tanishëm. Sa poezi të mba? Poezi të njoftuna, janë dikun 30 poezi, 40 poezi, disa të njoftuna, që ishin botume përpara në kohën e Azef Plumit. Disa tjerë të panjoftuna. Sigurisht i kena gjetë një blok aty shënimesh. Pra nga ky blok? Nga blok, edhe nga bloku, edhe një blok tjetër. Këtu një blok shënimesh tjera, i kena nxjerrë të gjitha, i kena pak a shumë janë poezi të shkruara në vitet 50-60? Në vitet 50-60 poezi të ndryshme të asaj kohe, po edhe më vonë ka vënë dorën dhe ka përmirësuar disa pyetje. Përgjithësi botimeve Advit Ordemaj, thotë se në arkivin personal, u zbuluan poezi të reja, të cilat nuk janë botuar në përmbledhjen antipoezi për shekullin 20, ku Azef Plumi shfaqet me pseudonimin Lis Mali. Tash së fundi kena botu edhe një shkrim të ti, veçantë, të panjohtë në ky, balada e Lule Frangut, ku ban jep një koment për baladën pra Lule Frangun, duke krahasu, bëva krahasim edhe me epikën franceze. I përfundum në vitin 1964. Nuk mund të themi ende që mund të jetë edhe vepra e fundit kjo me poezi, për vetë faktin se duhet hulumtuar mbi dorëshkrime. Do të merret krejt në dorë arkivi i tij, sepse ka shënuar shpeshherë dhe shënime gjana i kalon fletore që ndoshta mendu thjesht shënime që ka pas ai, por sot kanë vlerën e vet. Në ballin të librit është vënë ikona e Shën Franceskut. Për këtë arsye, simboli do të thënë shpresës, po dhe i vujtjes që ka pas Azef Plumi. Është shkruar me një parathënie nga kujtim shalës. Mjaft interesante. E quan zbulim. E quan zbulim, sigurisht. Ka bënë një parathënie shumë interesante pra, dhe me vlerë. Edhe për studiusin, edhe për studentet, edhe për opinionin publiku, kupton shumë gjana rrëth Azef Plumit. Ato skica, fragmente që mbrin të shpëtojnë ngjarjeve, po ashtu, përshkruaj si që gjeta shumë kanë humbë, pa gjurmë. Këtu po përshkruaj edhe epilogun e këti poeme. Vepra ti si puna jetësi, dhe më thonë, ka leviz në vendet burgë, i përsëkutuar gjithkohon. Poezita Azef Plumi të regojnë botën e madhe të autorit, për pjekjen dhe shpresën për të rëzuar kultin e dhunës, e për të ngritur një monument të madh, të dashuris e cila është në thelb të shkunit të franciskanit.